Në ditët e sotme është bërë gjithnjë e më e vështirë të rrisësh një fëmijë. Vështirësi këto që lidhen me emancipimin e shoqërisë, e që ecën paralelisht edhe me zhvillimet e vrullshme të teknologjisë. Për këtë të fundit, duke qenë se në Shqipëri interneti ka pak kohë që është bërë pjesë e shoqërisë, kurioziteti për të mësuar apo për të lundruar në ujërat e një bote kurioze pafund, situata komplikohet akoma edhe më shumë. Fëmijët, domosdo, janë ata që edhe për shkak të moshës, por nga natyra kanë më tepër kuriozitet për të mësuar në shumicën e rasteve, edhe gjëra të gabuara për kapacitetin e tyre mendor. Fëmijët e sotëm nuk janë fëmijët e dy dekadave më parë, as që mund ta pretendojmë gjë të tillë. Rrjetet sociale kanë kryer misionin e tyre për të tërhequr masën e gjerë, të jetë pjesë e tyre. Sociolog dhe psikolog ngren alarmin se fëmijët ditaditës po kthehen në sklever të rrjeteve sociale. Po sigurisht nëse do gjykojmë për fëmijët për raportin e tyre me kënaqësinë dhe me lumturinë moshore, domosdoshmë që duhet ta shikojmë në kontekstin e kohës. Sepse nganjëherë duke dashur të bëjmë krahasime, bëjmë dhe gabime, dhe natyrisht ka gjëra që mund të jenë pa krahasueshme. Bie fjala fëmijëria e moshës time, ishte një fëmijëri që në bazë të saj kryesore kishte lojën me top plastiku apo me top lecke apo në lagje aty duke me kuzhinjenta gjëra aq ishte edhe duke shkuar lart e poshtë në përfshatrat e kushurin, sepse ishte një ngjarje shumë e madhe të shkoje. Dhe në një farë mënyrë fëmijëria e asaj kohe kishte në bazë të saj lojën, një lojë empirike, pa sofistikime të mëdha, e cila ndikonte në rritjen e tyre fizike, por natyrisht edhe intelektuale. Po sidoqoftë kjo është një periudhë e largët, një kohë e cila me sa duket nuk ka për të kthyer më, ajo kohë iku bashkë me atë lloj fëmijërie dhe sot jetojmë në kohra të reja, në kohra postmoderne, në kohra kur gjithçka ka prirje të individualizohet, kur gjithçka ka prirje të futet në fushën e teknologjisë dhe në një farë mënyrë siç po e kuptoni, viktim të digitalizimit dhe të përhapjes agresive të teknologjisë në jetën e sotshme janë edhe fëmijët tanë, të cilët duan s'duan jetojnë në këtë realitet, duan s'duan duhet të përshtaten këtij realiteti dhe duhet të kenë suksesin dhe rritjen e tyre në këtë realitet. Çështja është që ky agresioni teknologjik, ky agresioni i izolimit të fëmijëve për shkak të teknologjisë, sepse siç po e shikoni gjithnjë dhe më pak ka lojra të vërteta për fëmijët, lojrat janë bërë virtuale. Gjithnjë dhe më pak ka ambiente sociale ku mund të socializohen fëmijët. Pra do të thotë që gjithmonë dhe më shumë janë pranë shtëpisë. Psikologja Oriola Plaku shprehet se marrja e informacioneve të pakontrolluara te fëmijët përbën një rrezik potencial në rritjen e pashëndetshme të tyre nga ana mendore. Sipas saj, mungesa e monitorimit nga ana e prindërve për t'u dhënë fëmijëve atë që duhet mbetet problematike. Interneti ka një ndikim tepër negativ në zhvillimin e fëmijës, pasi koha që ata kalojnë duke chatuar apo duke eksploruar sajte të ndryshme, ndoshta ndonjëherë të pakontrolluara nga prindrit, bën që ata të marrin një informacion jo të përshtatshëm përsa i përket moshës së tyre, zhvillimit të tyre mendor. Aspektet pozitive janë shumë pakta tek pjesa e rrjeteve sociale, pasi ata përpos informacionit që japin, që është ndonjëherë informacion jo i përshtatshëm përsa i përket moshës së tyre, ata mund të ndikojnë negativisht. Dhe negativisht i referojnë pjesës psikologjike, sepse fëmijët krijojnë dhe një lloj varësie dhe kanë shumë të vështirë për të dalë nga kjo pjesë e varësisë që ata krijojnë. Është shumë e rëndësishme që në fakt fëmijës t'i jepet ajo çka është e nevojshme për ata, ajo çka i duhet. Sociologu Gzim Tushi, i cili nëpërmjet librave ka trajtuar problematika të tilla te fëmijët, një pjesë të madhe të fajit i atribuon prindërve dhe mësuesve për keq rritjen e fëmijëve. Janë këto dy figura që duhet të ndikojnë drejt për drejt në edukimin e tyre. Ai thotë se ka një tendencë të prindërve për t'i bombarduar fëmijët me shumë gjëra, në shumicën e rasteve të papërballueshme me moshën e tyre. Izolimi dhe mbyllja në vetvete, e shkaktuar nga keq përdorimi i teknologjisë, përbën një prej gangrenave të shoqërisë në ditët e sotme. Rreziku më i madh i mënyrës digjitale, do të thosha këtë term, të rritjes së fëmijëve të sotshëm është izolimi i tyre social. Është vetmia, është ndjenja e vetmjaftueshmërisë.
e krijimi një ndjenje të narcizmit, të vetpëlqimit dhe të egoizmit in ekstremis të fëmijëve të sotshëm, të cilët në bombardimin e idesë së garës, të konkurrencës, të suksesit dhe frikës nga dështimi, janë nështruar pa kushte fëmijët kërkesave të prindërve për sukses në shkollë, për njohjen e përshpejtuar të teknologjisë, të gjuhëve të huaja, e gjërave të tjera janë të domosdoshme dhe të kohës. Problemi është si duhet gjetur një ekuacion i ri, një ekuacion që të ruajë masën midis nevojave të zhvillimit fizik, biologjik dhe psikologjik të fëmijëve që janë fëmijë, të cilët nuk mund të rriten para kohe, nuk mund t'i bëjmë burra dhe gra, nuk mund t'i bëjmë intelektual me sforca që të dinë gjithçka që ka kjo botë, vetëm me vetëm në emër të suksesit dhe të frikës se nesër ata mund të dështojnë, në raport me kërkesat që ka koha e sotshme. Ky ekuacion më sa duket të shumë i vështirë. Dhe kriza më e madhe e sotshme, më shumë se është e fëmijëve, të cilët më shumë janë viktima se sa janë fajtor, është e lidhur me mënyrat e prindërimit dhe me shkollën, me mësuesit. Këto dy figura, prindi në familje dhe mësuesi në shkollë, janë vërtet në një krizë ekzistenciale në raport me fëmijët e tyre, me fëmijët e tyre qofshin biologjik, qofshin nxënës. Dhe këto dy institucione kanë përgjegjësinë e formimit të një lloji kulture më adekuate, të një lloji kulture në raport të fëmijëve me teknologjinë. Prindrit kanë një rol shumë të rëndësishëm në procesin e edukimit të fëmijës. Është shumë e vështirë ndonjëherë ta menaxhosh një fëmijë apo të menaxhosh atë interesin që fëmia ka për të futur dhe për të eksploruar sajtet e caktuara. Por ajo çka unë gjykoj që është më e rëndësishme në gjithë këtë proces shumë delikat, sepse për mua është një fazë shumë delikate për sa i përket fëmijës, është që duhet prindit ti tregoj gjatë gjithë kohës limitet, kufizimet, që tek fëmia të rrisi atë nivelin e përgjegjësisë. Dhe kur fillon fëmijës të rrisë është nivelin e përgjegjësisë, atëherë do të përpiqesh që ta marrë veten e vet në dorë, duke qenë më ndërgjeshëm për atë çfarë bën, sepse siç dihet, efektet negative janë të shumta nëpër këto blogje të shumta, rrjetet sociale, Facebook, siç janë, sepse informacioni është i bollshëm dhe një fëmijë mund të bjerë viktimë edhe ndonjë chatuesi i cili mund të shfaqë tendenca apo të shrëgullime mendore dhe përballet me një realitet shumë të hidhur. Ndëgjojmë shpesh, madje shohim edhe në rrugë, prindër që në mungesë të krijimit të një raporti komunikues me fëmijët, përdorin dhunën verbale, pse jo edhe atë fizike, për të nxitur tek ta që të bëjnë gjithçka në mënyrë se si duan vetë prindrit. Harrojmë rëndom se aftësitë të rriturve nuk janë të njëjta me ato të vegjëlve. Që ne duhet të përpiqemi që të gjejmë masën e një kulture të nevojshme, duke respektuar jo vetëm nevojat e zhvillimit intelektual të fëmijëve. Pra, jemi shumë të njanshëm, po i masakrojmë fëmijët. I kemi vënë fëmijët në garë si kur të ishin burra dhe gratë të rritura. Nuk ju kemi lënë hapsira boshe. Ka një frenetizm, ka një neurotizm të prindërve, të mësuesve për të mësuar gjithçka, për ditur gjithçka. Një tendencë rivaliteti që ky është kështu, ai ka bërë këtë, pa ka rritur. Dhe pa, sigurisht se duhet të bëhet kjo gjë. S'është të thënë që gjithë fëmijët do bëhen sociolog, do bëhen kujdesum politikan, do jemi do ketë nga fëmijët tanë që do bëhen edhe berber, edhe kupucar, edhe njerëz të zakonshëm të jetës. Sigurisht. Pra, ky imperializmi sundues i idesë që o ecë përpara në fushën e teknologjisë o s'ka, po duket që i sjell dëmshëm për mëdha fëmijëve të sotshëm, dhe unë edhe njëherë po e theksoj, fëmijët po bëhen viktima të kohës, të defekteve të prindërimit, të defekteve pedagogjike të shkollës. Ka ikur koha kur fëmijët luanin me lojra mjetet e të cilave i krijonin vetë. Ka filluar një dembelizëm indikuar nga zhvillimet e vrullshme të teknologjisë, që servirin lojra të gatshme, shpesh të dhunshme. Pra, mungon kreativiteti edhe përpjekja për t'u argëtuar jashtë konturëve të monitorit. Interneti
ka ndikuar dhe në pjesën e produktivitetit, kreativitetit fëmijës. Dhe kur them ka ndikuar, ndryshe ka qenë fëmijëria jonë, apo kemi qenë më kreativ. Kurse tani i serviren gjërat e gatshme dhe duke i marrë gjërat e gatshme, kjo e bën që ashtu sikur se ka efekte televizionit tek zhvillimi i fëmijës, që neuronet e fëmijës ndalojnë pjesën sepse përqendrimi është shumë i madh dhe asaj çka ata përshikojnë, po të njëjtin impakt ka dhe rrjeti social tek zhvillimi kognitiv i tij. Target grupi më i vështirë është adoleshenca, sepse ata jo vetëm kanë atë pjesën, kanë atë fazën e njohur të krizës identitetit dhe janë gjatë gjithë kohës përpiqen që të marrin, ja për shembull në rastet e Facebookut, dhe ata përpiqen gjatë gjithë kohës të marrin përforcime të jashtme që të rrisin vetëvlerësimin e tyre. Por do thuash sa e shëndetshme është kjo që të marrësh vetë marrësh vlerësimet e jashtme. Në momentin që marrë vlerësimet e jashtme, një individ do ta ketë shumë të vështirë të besojë tek vetja, potencialet që ai ka, sepse çdo individ për mua ka një lloj potenciali. Dhe në këtë moment kur fëmia gjatë gjithë kohës stimulohet si jashtme, do dalim prapë tek pjesa e varësisë që do të krijojë, sepse do ta ketë nevojshme gjatë gjithë kohës si një ushqim që kërkon ta marrë vazhdimisht. Dhe në momentin që kur nuk e merr, atëherë kjo mund të shkaktoj probleme me ankthin, probleme me depresionin, probleme të shumta në funksionimin e përditshëm. Komunikimi me fëmijët për të injektuar atyre kulturën e të informuarit me ato informacione që janë të lejueshme dhe të përballueshme për ta, mbetet sfida kryesore. Sociologët shprehen se është e rëndësishme të rregullohet raporti i fëmijëve me teknologjinë, por më së shumti me rrjetet sociale. Unë jam kundër kësaj fobisë që nxit, domethënë atë anti-teknologjinë ose një prirje që teknologjia është shkaktare e gjithë të këqijave që kemi sot. Jo, përkundërse. Por çdo gjë ka kufirin ku ndahet e mira nga e keqja, e lejushmja nga e palejushmja, dhe pikërisht në këtë kufis po gjejmë dot në marrëveshjen e fëmijëve tan. Duke e vlerësuar dhe mbi vlerësuar këtë aspekt të rolit pozitiv që ka teknologjia në fushën e informacionit, të dijes, në fushën e updateimit të fëmijëve me diturit e kohës, duhet të shikojmë dhe anë errët të këtij suksesi teknologjik. Dhe kjo më duket që nuk, do më thënë, ose e trajtojmë në mënyrë intuitive, themi ndonjë fjalë tek këtu, praktikisht ky sukses i madh i njerëzimit siç është digitalizimi i dynjas dhe aftësia e fëmijëve tanë që të lundrojnë në tërë informacionin global, ka dhe anë errët të vetë. Dhe ne këtë duhet të bëjmë llogarit. Duhet të bëjmë llogarit që ky fëmia që lundron në këtë rrjetin e sotshëm të informacionit dhe dijes, duhet të ketë kulturën e nevojshme se çfarë duhet shikojë. Kush duhet t'i japë këtë kulturë? Pa prindi duhet t'i japë në familje, mësuesin në shkollë. Të cilët duket sikur kanë kapituluar duke pasur atë ndjenjën që teknologjia e sotshme është vështirë të kontrollohet dhe është e vështirë të kontrollohet. Apo për diskutim. Duke u nisur nga ideja që fëmijëve sot s'mund t'ju bëjmë kujdestarin real dhe virtual që turim nga mbrapa, kudo ata lundrojmë, kudo ata qapin, sepse ata sot janë kurios dhe janë kudo, atëre dhe të thot që me ta duhet komunikuar. Si pas në ndimit tim, suksesi në edukimin e fëmijëve dhe në rregullimin e raporteve të tyre me teknikën, me teknologjinë, me këto rrjetet sociale, me informacionin që qarkullon i lirë, është krijimi i një kulture moshore tek fëmijët tanë. Por çfarë nxjerrin në pas studimet për efektet e rrjeteve sociale tek fëmijët dhe adoleshentët? Studimet nxjerrin të dhënat të konsiderueshme për sa i përket efekteve që ka rrjeti social tek zhvillimi i fëmijës. Një studim theksonte që rrjetet sociale ndikojnë duke stimuluar agresivitet tek fëmia. Dhe agresiviteti, siç dihet, ndikon në rritjen e konfliktit. Dhe fëmia do të ketë vazhdimisht tendencë për të përfshirë në konflikte me bashkëmoshatarë dhe të shfaqë sjellje destruktive. Dhe në familje, sigurisht. Unë nuk më shoj vetëm pjesës marrëdhënieve me bashkëmoshatarët. Një gjë tjetër që ndikon dukshëm është dhe në marrëdhënien me prindrit.
sipas një studimi të caktuar ishte nxjerrë një rezultat që rrjetet social ndikon edhe në marrëdhënien me prindrit, sepse gjatë gjithë kohës do të jemi të izoluar dhe do të prishen ekuilibrat e marrëdhënies ndërmjet fëmijës dhe prindit. Nuk do të kemi më një proces aktiv prindërimi, por do të filloj, do të zbehet marrëdhënia. Kështu që një këshill që unë duhet t'i jap prindërve është jepini fëmijës atë çfarë fëmia ka nevojë, sepse kjo është fokus i kryesor të përqendrohen tek nevojat. Rrjetet sociale nuk duhet jenë ushqim për mendjen e një fëmije. Ata që merren me analizat sociale të grup moshat e caktuara ndaj mbindjen se lundrimi pa kontroll në internet është një nga gratskat më të rrezikshme për fëmijët. Kjo nuk do të thotë se teknologjia është armiku kryesor i tyre, përkundrazi. Gjithsesi, komunikimi është çelësi që hap dhe ndriçon mendjen e fëmijëve për të kuptuar dhe ndarë të mirën nga e keqja. Pesëvjeçar dhe me të duhet folur sipas moshës se ka. Dhe ati duhet lejuar ajo që i lejohet sipas moshës se ka. Një 12 vjeçar i cili është 13 vjeçar që sapo fillon që është në moshën e pubertetit, pra fillojnë pjekuria seksuale, dihet që ai duhet të interesuar për të parë gjëra që lidhen me seksualitetin, sepse natyrisht është shumë intriguese dhe ne nuk jemi duhet jemi të sinqert me njerëzit. Pjekuria seksuale, si domosdoshmë, këta fëmijë do kërkojnë të lundrojnë në gjëra që duan të zbulojnë pikërisht se çfarë është kjo që u ndodhi atyre që u poqën seksualisht. Dhe lundrojnë pa kritere, futen në gratska të ndryshme të cilat sjellin pasoja të mëdha. Apo në rrjetet të tjera kriminale, sepse siç ju e dini, ka një lulëzim të madh të krimit informativ. Të krimit që vjen nëpërmjet rrjeteve të informacionit, gratska që krijojnë për fëmijët. Pra, i bje që në çdo moshë me fëmijët tanë ne duhet të komunikojmë me ta që të krijojmë kulturën e përdorimit të teknologjisë sipas interesave të tyre që kanë, duke korrigjuar dhe defektet që kanë, duke llogaritur edhe këto efektet e tjera që vijnë nga zhvillimi i parakohshëm i tyre, nga pjekuria e parakohshme biologjike, seksuale etj. Etj., të cilat janë ca realitete ontologjike të kohës së sotshme, të cilat ne duhet i marrim parasysh. Ta harrojmë, fëmijët e sotshëm nuk janë më fëmijët brez viteve 60 në Shqipëri, 70, 80, madje as 90. Janë fëmijët e shekullit të ri, janë fëmijët e shekullit të 21, do jetojnë në këtë shekull, do përshtaten me këtë shekull, prandaj do thotë që dhe prindrit dhe mësuesit duhet jenë prindrit dhe mësues të këtij shekulli për të komunikuar me këta fëmijë. Një shprehje thotë: fëmia është libër në të cilin lexojmë dhe në të cilin duhet shkruar. Nëse këtë libër do ta vendosim në një cep të bibliotekës, pa e kthyer kokën pas, kur koha të kaloj dhe në një moment do të na duhet ta shfletojmë atë libër, pluhuri i krijuar në të do të na zer syt. Fëmia është i vetmi që përjeton botën në mënyrë të vërtetë, dhe si i tillë, nuk duhet lënë në grackën e një bote virtuale të pakontrolluar.